Që bletë të të në veçanë se i herë këtu kur të vishë du t'jesh i regullt. I lam, jo i parfumos, as alkohol. Ka një diçka, jo me bërtit me zhurëm. Jo me truve, me malkuve, gjana. Gjana e bekume kjo e Zotit. Nuk i durën bletë. Nuk e durën bletë, unë me hiku një bletë, edhe mu fut, mund tek së lishke kyftu këtu. Edhe, sa ishte i quni vogët, shka e të bje shkallë, vetë të msakëm, shku me marrë shkallë, u që e hiku, nuk e durej zhurëmen. Një djali një miku, të emësi ishte këtu, bërdit një shumë, u tre me hiku. Nuk, zënë vena e po, nuk durej zhurëmen. Bleda është ka generali, si ka,